Edhe në ditët e para të këtij viti, Voskopoja ka pasur shumë turistë ardhur nga qytete të ndryshme të vendit. Një pjesë e mirë e tyre kanë kaluar natën e vitit të ri në krainën e njohur, ndërkohë që kanë vendosur të qëndrojnë edhe në ditët e para të vitit, ashtu siç ka patur të tjerë që kanë festuar në Korçë natën e ndryshimit të viteve dhe ditët e para kanë vendosur të qëndrojnë në fshatin turistik. Nga Berati. Kaluat natën e vitit të ri në Voskopoj? Jo, natën e dytë. Datën 1. Po pse zgjodhët Voskopojën për të kaluar datën 1 edhe 2 këtu? Se na pëlqen çdo gjë, klima, njerëzit, edhe një diçka e bukur. Na afrohet çdo gjë që ne kërkojmë. A vini shpesh në Voskopojë? Vit për vit, edhe shpesh, edhe gjatë beharit. Kalon këtë, bëjmë një gjirë. Si e kaluat në Korçë? Shumë mirë. Voskopojë si u duket? Po s'është hera parë që vit. Është disa ta herë, Voskopojë e bukur, shumë mirë. Po çfarë bën Voskopojën kaq tip? Gjithçka. Ka kultura, ato ndërtimet, më përqenë të ndërtimet e vetër të gullit, njerëzit. Në pëlqenë qetësia, harmonia, mikpritja, të gjitha në pëlqenë. Gatime tradicionale, që janë shumë të këndshme, shumë të qishme, gjithë shka në pëlqenë. Anton Falo është një nga operatorët turistik të Voskopojës. Si pas tik të fund vit, Voskopoja ka pritur turist nga të gjitha qytetet e vendit. Jemi të kënaqur nga prenotimet dhe nga numri turistëve. Të shumë? Po, po. Besoj se po. Nga vinin? Po nga Tirana, nga Vlora, nga Saranda, nga Shkodra, nga Elbasani, nga gjithë Shqipëria. Mirë, po kalojnë edhe ditët e para të këtij fillim vitit? Po, edhe sot edhe nesër. Që është data 23 janar. Jeni komplet të rezervuar? Po, jemi, sot edhe nesër, po thuaj se jemi. Voskopoja edhe këtë vit ka qenë kërkuar nga turistët që nga data 23 ditor e deri në ditët e para të këtij viti. Madje rezervimet për festat e fund vitit janë kryer që në muajt e parë të vitit të kaluar. Voskopoja ka më shumë se 800 vende akomodimi në hoteleri, bujtina dhe shtëpi pritëse.